Të dashur shikues, jemi këtu me emision në radhës Muhabet me Arditin, ku të ftuar e kemi deputetin e Bavarisë e përmet, deputetin e vetëm shqiptor, Deli Balia Dejmajn, i cili është edhe këshilltor i bashkisë e Mënihut. I nderuar Deli, mirë se erdhe dhe faleminderit që e pranove dhe ftesën. Mirë se u gjeta, faleminderit juve. Po filloj me ordin tuaj në Kosovë. A keni po në ndryshim me këtë ordje, edhe sot shpeshta janë vizitat tuaja në Kosovë, po dhe në pjesën e Plovës edhe Gusis, ku veç keni lindur, pra në shotin Martinaj. Po, me thënë drejten, të ordhënat nuk janë asë të shpeshta, sa është dëshira për me qenë këtu. Do thonë, unë tentoj që minimum dy herë në vetë jem në Kosovë, në Kosisht edhe në Vendlindje, në Martinaj, në krahinë e Plovës edhe të Gusis. Saj për këtë dryshimeve që ishte pyetja, kësaj radhe kom pa që komunikacioni ka filluar me u qetësua. Dhe më thonë nuk është ai agresiviteti që ka qenë për para njerëzit duke në qenë ma qetë edhe në përgjësi është një e ka një si më thonë një qetësi ma të madhe se vitet e kaluara kisha edhe frikë nga një herë me dalë me vetur në komunikacion. Tjetër që kom pa se park placet, dhe më thonë, vendet e parkimit, kanë fillua me u menagjua edhe në këtë form, ka mundësi njëriju edhe të parkuhet, dhe më thonë, pa pas pasoja ose diçka, qka e kumë pasin e diçka shumë pozitive, e kumë pa dhe një element i cili është pozitiv, por nuk është realizua në formen e dëshiruar, e ajo është shtigjet e bicikletave. O shumë pozitive që kanë filluar të bëjnë disa shtigjet e tila, por sigurisht ekspertat kanë pas probleme me hapsiren e vogël e cila, dhe më thonë, kanë mujtë me ja ofrua bicikletve, dhe për mua jo ka qenë një befasi jo e mirë, pasi që shtigjet janë shumë të ngushta, edhe plus disa si pengesa me gurë që ishin onash, është rrezik shumë i madh posaçërisht për njerëz të vjetër, për fëmijë, për një pokojtësi sa do e vogël, edhe është rreziku që njëri të fluturon para makinës, aty sigurisht shpresoj që në të ardhmen të bëhet një zgjidhje pak më e mirë. Rrugtimi juaj është shumë interesant nëse e shohim, por prej fshatit Martinaj në Maltëzi, drejt Kosovës e pastaj në Gjermani, ku edhe një kyç në politik. A më një pak nga të regu që është ndodhe, që është erda deri në këtë pik? Po, një pjesë e udhëtimit tim ka qenë a udhëtimi të thuash normal ose varianta e vetë me të cilë ne kemë pas një shqiptarët në Plavë Gusinjë. Ajo ka qenë se ne kemi pas, thuash ashtu dy alternativa. To ka, atje të neve nuk ka qenë bujësore që të mund të përfitojmë nga ajo, se ka qenë bajtja familje shumë e vështirë në situatat tila. Ne kemi qenë të shtypur dhe punësimi, dhe më thonë, ka qenë thuash si shqiptarë atje i pa mundur diri në kohët e funit. Kështu që si atë alternativë ka qenë ose të vimë në Kosovë të studiojmë, ose të ikim për Amerikë. Unë pa ta fatin edhe jem falenderuar shumë në këtë drejtim prej Kosovës se me të vërtet çdo herë na ka përkra, po sigurisht kur ka qenë në pyetje shkollimi, jo vetëm ai, erdhëm këtu, kom studiuar këtu me gjithë gruan time, kushtet ekonomike. Në cilin vit keni ardhur? Dikon vitet 90 do. Unë kom ardhur këtu në vitin 84-85. Se edhe shkollën e mesme e kom kryer këtu, e pasandej edhe studimet. Dhe kështu e deshti rasti që në vitin 98 ikëm për Gjermani dhe atje vazhdoj të më thonë jeta e matë të jeshme. Filimi ishte shumë i vështirë me shumë sakrifica, mos njohja e gjuhës, një kulturë tjetër, një populli cili ishte inferior ndaj huajve, në mos caktuar është edhe sot mundësitë e kufizuara
që të ofrohen, që të ecish për para, si ri. Me të vërtet ka qenë një fillim shumë i vështirë. Dhe më thonë, vetëm sa për sërim, ditët e parë, ose mujtë e parë, unë me gjithë bashkëshortën, kemi punuar në ndërpunit më të vështira, dhe më thonë, kemi pastrua hotele, kemi pastrua toalete, kemi pa gjonat më të vështira dhe monen që mu, se që munin me kanë për njeriun. Nuk dua të apostrofoj që asni pun nuk e nënçmoj, po du me thonë, tu e pas parasysh se të dy kemë qenë me nivel universitar, por u dojke me mbajt disi vetën, me mbajt familjen, edhe me mujt me i kalua dit. Përveç shoqnisë, në Kosovë ka ndrua dhe gjendja politike, du me thonë, po vinë po bënë qeverit të tjirë, a përveç aty në që janë kona, tjirë. Apo në shenin a ndryshema në aspektin politik, do me thonë, qësh për shenin qeverin e tanishme në krasim me qeverit e kalume? Po, është tjilë. Në Kosovë janë ndruar pas luftës disa qeveri. Unë duha përsporit a theksoj se ne shqiptarët jemi ca egoist dhe mundohemi dhe tentojmë që gjithat mirat janë veshin vetë vetës, që ka është në sëtë e mi shumë negative. Duhet të kemi parasysh se qlirimi i vendit ka filluar, do më thonë, me levizjen e kahmoqme nga Ibrahim Rugova, që ka qenë edhe prej arhitektave të pavarësisë e Kosovës. Qlirimi vendit ka vazhduar me luftën aktive të ushtarve të UÇK-s dhe tani ka mbetur që ne të ndërtojmë lirin. Në këtë drejtim me ndërimin e qeverive, në këtë rast edhe me qeverin aktuale, vërehen dalime në disa aspekte. Aspekti por, që vrehet që është folë shumë për luftën kundër korupcionit, por është merë pak. Gjithsesi që nuk është ma ajo hapsira që ka qenë për para, ose të folët mos të madhe si që kanë ekzistuar në qeverit e kaluara, por që ka lenë për të dëshiruar, është një aferë korruptive e madhe që ka qenë në media, deri tani nuk është sjellë para gjysorit. Edhe ajo është një që ka qytetari e vrenë. Është bërë një punë e mirë në dialogun me Serbinë. Pse them një punë e mirë, duke pas parasysh se disa prej institucioneve që kanë qenë në veri, të cilat kanë qenë të udhëhequra nga Serbia, qeveria e tanishme, por edhe të kaluara, duhet të themi, kanë humbur atë forcën ose atë efektivitetin që kanë pas, dhe vrehet se dita ditës janë duke ushuar qerdhet edhe qelullet e tila. Unë besoj që kjo është shumë pozitive, për vetë faktin se Kosova si shtet nuk mund të pret investime të cilat i duhen pa një marveshje definitive me Serbin respektivisht, pa u qëcuar plotësisht gjendja në veri. Po, është thonë shumë se kjo mbështetja ndërkombëtare u zvoglu, sidomos me rastin e Bonskës, se tash po flitet hapja urës Ibrit në Mitrovicë. Qysh po e shihni raportin e Kosovës me shtetet aleate, sidomos perëndimin, domethënë? Si ta them, perëndimi dhe shtetet aleate para disa viteve ka qenë një situatë komplet tjetër.
nuk kanë ekzistuar lufta në Ukrainë, lufta në lindjen e mesme, për ata dhe ka ekzistuar, do më thonë, ai momenti ku interesi ka qenë më i theksuar në Kosovë. Kosova fatkesisht nuk e ka shfrytzua atë moment ose atë hapsirë në formë të mjaftueshme që të realizoj aspiratët e veta dhe të ecë me procese përpara. Kështu që kur në fundit është plotësisht e kuptueshme që edhe interesi, do më thonë atër, është aty ku është problemi më i madh, aty ku pritet rreziku më i madh. Edhe në të njëjtën kohë, nëse interesi është më i madh për shembull në dy flaka të luftrave, atëherë zvogëlohet, domethënë në Kosovë, çka është shumë normale dhe duhet edhe ta shohim dhe ta kuptojmë si të tillë. Mendohet edhe shkruhet në gazeta se kohën e fundit edhe marrëdhënia mes institucioneve të Kosovës respektivisht në këtë rast qeverisë dhe disa faktorëve ndërkombëtar që është përkësuar. So, në realitet, ajo vrehet sa ose nuk është në marrëdhënie si që ka qenë për para, por në marrëdhënie ndërkombëtare dhe në zgjidhjen e problemeve ndryshme në botë, ato politikat reale nuk vrehen edhe në publik. Çka nuk do të thotë që ndoshta një pasqyrë e tillë është komplet reale. Ndoshta është e mundshme që ka pajtueshmëri me një veprim ose tjetër në formë të heshtur dhe deklaratat janë një cilësie ose një formë tjetër. Unë nuk kisha dashtë ose nuk mendoj se qytetari i Kosovës në këtë drejtim duhet jetë i qetë, pasi që Kosova e ka rritë pavarësin, me ndihmen, respektivisht me koordinimin me bashkinë ndërkombëtare, dhe Kosova edhe rrugëtimin e arshëm, duhet gjithsesi ta ketë në koordinim me bashkinë ndërkombëtare, por gjithsesi duhet i kryej edhe detyrat e veta. Po, raporti Kosovës me Gjermaninë, shtetin ku veç jetoni, qysh është pasi u raportu, si do mës tash që bënë Gjermania marveshe me Serbin për litiumin serb, se po të roshet një farfur me mitësia me Gjermanisë dhe Serbisë, në onën tjetër po dobësohet mitësia me Gjermanisë dhe Kosovës? Raportin mes Gjermanisë dhe Kosovës ka qenë dhe shpresoj se dhe në tarmen, do tjetë një raport shumë misur. Gjermania ka përka Kosovën në gjithë rrugëtimin e saj, jo vetëm gjatë rrugëtimit të pavarësisë, por edhe gjatë rrugëtimit të ngritjes së institucioneve shtetërore. Ne jemi gjithë njerëz dhe duhet ta kuptojmë se ekonomia luan një rol shumë të rëndësishëm edhe në politikat e shteteve të ndryshme. Evropa e posaçërisht Gjermania ka nevojë për minerale të cilat janë të nevojshme për bateritë elektrike, pasi që industria automobilave në Gjermani është një ndër mbajtësit thuash kryesor të ekonomisë së Gjermanisë. Çka do thotë kjo se ti e plotësisht drejtë se nëse kjo marveshje ose kjo memorandum i marveshjes dhe i bashkëpunimit i cilë është nënshkruar mes presidentit Serbisë dhe kancelarit Scholz do të funksionoj, ka mundësi që Gjermania në të ardhmen të i parafroj marrëdhëniet me Serbinë, pasi që thashë dhe moheret interesat ekonomike i ndryshojnë nga njëherë edhe prioritetet politike, që ka të thotë se mund të ndikoj edhe pak sa ose thëmë në ftohjen e marrëdhënieve me Kosovën. Realisht nuk duhet pritet në diçka të tillë, po mund të ketë edhe momente të tilla. Këtë ka përshkruar edhe një gazetar gjerman me një titull
në momentin kur kancelari Scholz shkoi në Beograd, ai u shpreh në formën e tij se pari interesi, do thotë biznesi, e pastaj morali. Edhe me këtë fjali, do më thonë, lenë për të kuptuar se ndoshta edhe disa faktor të politikës dhe Gjermane nuk janë komplet, nuk qëndrojnë bas këti memorandumi, duke pas parasysh, pas e qërisht se edhe zgjedhjet në Serbi, jo vetëm herën e fundit, po edhe në herën e para fundit, nuk kanë qenë bashkë demokratike, ka pasë edhe raportime për institucione ndërkombëtare që nuk kanë qenë të tilla, por Evropa dhe në këtë rast edhe Gjermania, do më thonë, po bon marveshje me një njëri i cili demokracinë e shkruan me shkronja të vogla. Ka qenë edhe javën e kaluam në Twitter një deklarat e cila duhet sjellë të pak dritën krejt këtë momentum, dhe ajo ishte se të njëjtin gabim që bëri kancelaria Merkel me Nord Stream 2 me Rusi, po e bën Shulci tani me Serbinë. Dialogu koku që po zhvillohet, do me thonë një kafër, se është 15 vite, tash po kërkohet asociacioni. A me ndoni që do të me u implementu asociacioni, nëse po që i qfar lojit, edhe a sheni një përfundim tafërt dialogut, pro me një po që të mund shme mes Kosovës ose Serbisë? Por realisht, nëse shofim marveshën e Ohrit, unë mendoj që a i ka qenë edhe momenti i përfundimit të dialogut. Ajo vetëm duhet të zbatohet. Pas zbatimin e marveshës së Ohrit, unë mendoj që nuk ka më kuptim as të dialoguhet aq. Pasi që disa javë apo muaj mbasi që u arrit ajo marveshje e Ohrit, ka disa instanca e së fundit, më duket edhe kryeministrja e kaluar e qeverisë sërbisë, se deklaroi që neve, do më thonë, nuk e shofim, respektisht nuk të zbatojmë asnjë prej marveshjeve të cilat janë në rritë në Ohrë, dhe ajo për neve është një marveshje e po realizuar. Po dalë të shqiptorë që janë Gjermani, do me thonë, so kanë diku këta shqiptorë që me u mobilizu një farfurë me Gjermania institucionalisht edhe me ndihmu Kosovës, si në kohën e luftës, si në aspekte tjera. Edhe e dyta, a kanë arrit me u integru ta shqiptorët pak ma shumë, si dhe mos ordhja ty me profesionin, nëse më herët kanë ordhë dhe kanë punu punë të ronda fizike, do me thonë, që është punë ndërtimit ose e pastrimit e tjera tjera, tash po vinë, do me thonë, mjekët edhe persona tjera që janë profesionalizun Kosovë dhe atë shkollë që e kanë kryin Kosovë, një farfurme po e shfrydzojnë Gjermani. Por në ndoj që shqiptarët e Kosovës kanë qenë gjithmonë të angazhuar dhe të interesuar me e përkrah që është një Kosovës dhe e kanë përkrah realisht me ma shumë forcë se sa dhe që i kanë pas mundësit. Përkrahja ka qenë format të ndryshme, lobimet politike, përkrahja financiare, ka pas njerët të cilët edhe e kanë lanë Gjermaninë dhe kanë ardhë dhe kanë luftua për Kosovën. Të thotë që unë mendoj se shqiptarët në Gjermani e kanë thonë ato matë modhen të mundshmen për shlirimin e vendit. Të pyetja se a kanë mund të bëjnë më shumë, çdoherë mund të bëhet më shumë. Por edhe aty ka mungua ndoshta koordinimi mes shoqave të asë ndryshme. Aty ka qenë edhe një aspekt tjetër i cili partitë politike të cilat janë ekzistente në Kosovë i kanë hapë qyshmoti edhe qerdhet ose filialit e tyre edhe në Gjermoni. A i ka qenë një aspekt i cili njën e non i ka bashkua njerëzit, po i ka bashkua njerëzit i caktuar, po në tjetër non i ka shpërnda komunitetin. Edhe nuk në atë aspekt nuk di të them a ka ndikuar pozitivisht
apo ndoshta ka qenë efekti negativ më i madh se sa efekti pozitiv, pikërisht shpërndarja e komunitetit shqiptar në parti edhe në formacione partijake të ndryshme të cilat veprojnë në Kosovë, pasi që të gjitha këto mosknasi, të gjitha këto konkurenca, të gjitha këto veprime shpesh her edhe jo njërzore këto që i shofim edhe në televizion, janë bartë edhe në Gjermani dhe kështu e kanë prish dhe ridiko dhe harmonin që kanë pas njerëzit atje mes vetës. Unë mendoj se në atë aspekt kanë vjetë institucionet e Kosovës dhe qeveria të punojnë në drejtim që shqiptarët e Kosovës atje të tjenë në një kolm. Ashtë ajo formë e një lobimit ose një bashkësie ose në qëfar do forme, sigurisht kanë shtetet të ndryshme të cilat kanë modelet të tila të cilat janë shumë të sukseshme dhe nuk është e nevojshme që ne të zbulojmë diçka të re në atë drejtim, por besoj se ka pas format të organizimit të cilat do të ishin më të sukseshme dhe gjithsesi kishë mujtë Kosova me shfrytzua të resurse në formë shumë më të mirë të mundshme. Te integrimi kur jemi, mendoj se shqiptarët dita ditës janë duke integruar më mirë e më. Dhe më thonë, mund të them, po hezitim fare, se të thush gati nuk i institucion financiar, ose shëndetësor, ose administrativ, në Gjermani që nuk i shqiptar. Dhe më thonë, ne kemi atje njëri një, e cila vërtet është duke bërë një pun të shkëllqyër, janë duke kryer profesionet mira, janë duke angazhuar me profesionet e tyre, dhe të thush se është knesi, se dhe nëse shkonë sot në bankë, dhe ja shef emrin shqiptar, flet me të shqip, qesh me të shqip, e ketë një farë knesijet, po sa që me si kur tishe në vend lindje. Që ka len për të dëshiruar është bashkëpunimi i institucionet të Kosovës me komunitetin. Bashkëpunimi nuk është në nivel i cili do t'i sjellë të mirat e Kosovës, respektivisht mungon një platform e lobimit për Kosovën dhe e lobimit për interesat e Kosovës. Dhe më thonë janë të lanon vetën ashtu, se cili në atë formën dhe mundësin e vetë të bërë më të mirën të mundshmen, që ka mendoj që nuk është arsyeshme, se po të kishtë një platform të tilë, të gjithë do të anjekni një rrugtim të tilë, dhe lobimit do të ishte shumë më i sukseshëm, edhe politik, po edhe në investime ekonomike. Po, Kosovë propaganduhet shumë se Gjermania ka nevojë për shumë punëtor. Me një forme këtë Kosovë mund me shkollën me punu, se që atë shumë ka mungesë të punëtorve, po dhe rajoni për rreth. A ka nevojë që ka shumë Gjermania realisht për punëtor të huj? Gjermania ka shumë nevojë për punëtor profesional. Edhe po e theksoj me tekst posaçëm për punëtor profesional. Ka disa profesionet të cilat janë me të paguara mirë dhe sigurisht ata tri ose treja që do të amorin e rrugtim të til, për shembull janë mjekët, janë inxhinjera, dhe më thonë njës me shkollim të lartë, që e gjenë vetën mirë dhe besoj që bas, diku, se se cilit njeri duhet një kohë të caktuar që ta stabilizoj deri diku edhe mirëqenjen ekonomike, por edhe sociale. Edhe se cilit po mërë parasysht aftësit të tyne do të duhen 5-10 vjetë me u stabilizua. Tash, para se ta mërë se cilë një vendim të tilë do të adi, se i ka një farforën me 10 vjetë deri diku të humbura. Atere fillojnë ato të mirat të ndoshta që, do më thonë, të revanshohen. Derisa profesionet të cilat janë me pagesa matë vogla, nuk ju kisha propozuar që ta morën një rukëtim të tilë, pasi që unë e këto ditë i kom vizitua disa firma këtu, kom edhe miqë, kom edhe familjar, kom full edhe me njerës të cilë nuk i një fare, edhe mendoj që çështja e punësimit në Kosovë ka filluar të përmirësohet, që ka i kisha bo apel qeverisë që
rroga minimale që të mundet ata njerëz të ndalin Kosovë, ata duhet të bëjnë një vendim që rroga minimale në Kosovë nuk u zonë të jetë 9500 euro. Sepse një familje duhet me një rrogë, me njësën që e po një njëri për një muaj të ketë mundësin mesatarisht të ushqej familjën e vetë. Dhe e kësha shfrëdzu edhe këtë kanal të juen të apeloj posë qërisht të rritë. Është fat tani që është bërë liberalizimi vizave, mund të dalin, mund të shofin se lekt nuk bin nga lartë, por atë duhet me zhua herët me nxez edhe me vrapua mas të ne. E po dalin atë një pyetje fundit, që shëshen e gjendin politike në Gjermani, edhe që shëshen e në tardhme në raport me integrimin, dhe me thonë, po dhe të hujt që dojnë me ordë emigrant për jashtë. Po sa qërështë dhe partia në cilin një pjesë, për partia Gjelbërt? Po, integrimi të hujve në Gjermani ka qenë që doherë problem. Kjo ka qenë problem pasi që Gjermania realisht nuk e ka dashtë integrimin të hujve. Ka shtete si kur Amerika, Kanada, Australia, të cilat i kanë sill ligjet për të huaj. Dhe me ligjet e tila kanë mujtë aplikojnë njerëzit ekspert e fushave të ndryshme prej shteteve të tyre, kanë gjetë venin e punës dhe drejt kanë shkuar në venin e punës dhe shteti e ka pas interesin e vetë pasi që u kanë orë njerës profesionist për profilet të cilat ata i kanë kërkuar. Gjermania i ka ikë një ligjit e tilë dhe fatkesisht i kanë betur vetëm ato pjesë ose ato fuqi punëtore të cilat nuk kanë arritë që të inkuadrohen me profilizime, do më thonë si që ka më lartë. Dhe kjo ka qenë një humbje e madhe e Gjermanisë. Ka filluar të hapet, vitet e funit, ka ndryshime, dhe më thonë, ka filluar të hapet në dajtë huajve, ka sill disa ligjet të cilat e përmirsojnë jetën e integrimit dhe e mundësojnë një integrim ma të mirë, por njëkosisht edhe në Gjermani i ke partit e krahit të djathtë, të cilat i kundërshtojnë edhe ligjet e tila dhe theksojnë se po që se ato do të vinë për shtet, do t'i kthejnë edhe ato ligje mbrapa. Dhe më thonë, edhe Gjermania është në këtë aspekt si e ndarë në dësh. Janë të majtit, të cilet janë nga njëherë ma te për liberalë se sa që duhet, dhe janë djathtit të cilet janë te për, dhe më thonë, kunder të huajve dhe integrimeve të tila, edhe pse ndoshta nuk deklarohen publikisht për një diçka të tilë. Mbështetja në popull, ka është duke shku ka rritje, për mënej? Po, ka në tendencë populli që me ndryshu rjedhëm, për mënej? Po, mbështetja në popull, respektivisht tendenca politike për momentin, në Gjermani nuk është në favor të integrimeve. Pasi që atje e kohën e funit është një partijë cilë është e krahët djathtë radikal, AFD, dhe ajo është shumë e përkrahur dhe përqindja saj mbas çdo gjedhje në secilën në Republikë së Bashkuara të Gjermanisë është duke u ngritur. Edhe kjo është me të vërtetë për këtë çordhje e aq më tepër duke pas parasysh se këtë parti e përkrahin edhe të huaj tri të cilët jetojnë në Gjermani. Arsyet pse i përkrahin partinë e tillë janë pasi që një i huaj arsyetohet thot unë nuk gjej me unë punoj por nuk mund marr banesë me qira derisa vjen dikush prej Ukrainë pe Sirie me krejt familjes punojnë aty në jepet banesa me qira pasi që atë banesë pagun shteti edhe do më thonë bunimi qiras është i sigurt derisa qira dhansi nuk ma jep mua me qira edhe pse unë punoj edhe e shef këto si një të po drejtë modhe, edhe, dhe më thonë, e kundërshton atë në atë farformen, respektivisht e përzjedhë një parti, e cila a i mëndon fiktivisht që do të sjell një mirqenje më të mirë, e a i do të sjell komplet gabuar. Falënderit shumë nderuar Delje, që ishe në studio, po besoj që në sarove gjona të rëndësishme si për Kosovën, ashtu edhe për Shqiptarë në Gjermani, unë falënderoj edhe shpresoj që kena me u taku herave tjera. Falënderit juve, ishte kënaqësi. Ju dëshiroj punë të marë edhe të mirë edhe për të ardhmen.
Falënderoj. Shiku së ndërruar, ishëm me deputetin shqiptor të Baharisë Epërme, Dele Balea Dejmen, me cilin diskutuan për çështjen politike në Kosovën Gjermani, deri në javën tjetër, mirëmbëjtje.